tashmë kryetarin e bashkisë. Kuksi sërish të hodhi Saliu në batakun e Humsit. Ishte logjike, kuksianët punojnë në Angli me shumic dhe mbajnë familjet këtu për t'i nxjerrë nga varfëria. Atëherë, si do të votonin ata për Saliu, i cili është në ngrada në Angli dhe në Amerikë? Po Partia Demokratike nuk e dinte këtë. Nëse nuk e mbante mend, au kujtua tani. Si mund të ketë një parti të djathtë në Shqipëri që të jetë anti-amerikane? Por jo vetëm kaq, përse do t'ju duhej kuksianëve Saliu për ato gënjeshtra që thot apo për ato që ka bërë? Gjithashtu, kur Saliu është mbi 5000 vota brapa në kukës, pyetja që duhet të ngrihet nga Partia Demokratike është kjo: ku mund të fitohet me Saliu në Shqipëri? Dhe përgjigja është e thjeshtë: askund. Gjithçka do të flas majtas, edhe kjo do të vijojë të adopsojë dhe më shumë të djathtën në Shqipëri, por Saliu nuk e kupton këtë. Ashtu siç flet me atë nivel logjik që po tregon, ka mundësi që edhe të mos e kuptoj, por Saliu duket se po mendon se me Partinë Demokratike do të mundi Amerikën në Shqipëri. Do me thënë që edhe Kosova dhe Shqipëria të jenë pa mbrojtje kundër shtlave, por ja që pikërish kjo nuk mund të ndodhë. Kurse në ngrada duhet i bindet rregullave të lojës se po e rëndon edhe më shumë pozitën e tij në Amerikë dhe në Bashkimin Evropian. Kurse ka një aksion për kohën, i paafti nuk e ndryshon dot kohën e tij, që do me thënë duhet i nënshtrohet asaj.